Antarë të Lanë Shkodër kanë përkujtuar këtë martë 96 vjetorin e vrasjes Luigi Gurakuqit. Në fjalën e tij, kryetari i Lanë Shkodër, Zamir Llazanin, tha se Luigi Gurakuqi është historia e shtetformimit shqiptar dhe kontributi i tij jashtëzakonshëm. Luigi Gurakuqi është emblema, historia e shtetformimit shqiptar. Kontributi i tij është i jashtëzakonshëm. Gjyshme, Kongresin e Manastirit në kryengritjen e Kosovës, në kryengritjen e Malcisë Madhe, firmëtarët e pamvarësisë me 28 nënor të shtetit shqiptar, antar i delegacionit në Kongresin e Londrës, ministër i arsimit, mirënjohja për punën dhe për trashëgiminë e tij është e pafund. Është detyra jonë edhe e shtetit tonë për me inëru e me i respektu këto figura. Vim sot këtu për para kësaj përmendore që është krenari dhe lavdi, jo vetëm për qytetin e Shkodrës, por për të gjithë Shqipërinë që hodhi themelet e shtetit shqiptar. Kështu që këto figura është ndërë që janë Shkodranë dhe aq më tepër që kanë dhënë kontributet e tyre si në kulturë, ashtu edhe në shtetëformim. Lavdi të përjetshme figurave të tilla. Gjithashtu përfaqësuesi Lanë Shkodër përkujtuan në 2 marsin e vitit 1424 për beslidhjen e Lezhës në ndërtimin e Skënderbeut.